Të gjitha bashkite qarqeve të rranë dhe durës do të depozitojnë betjet në inseneratorin e Tiranës. rranës. Euro News kam se përveç bashkive të rranë dhe durës, tani edhe Kamza, Vora, Kruja, Kavaja dhe Shijaku do të dërgojnë plerat pra një inseneratorit të krye qytetit për të bërë të mundur transportin e mbetjeve drejtë Tiranës, qeveria u ka ndarë bashkive një fond për 3.2 milion euro. Dursi mërë nga bugjeti vitit 2022 1.8 milion euro për transportin, Kamza 290.000 euro, Kavaja 420.000 euro, 315.000 kruja, 165.000 shiaku dhe 185.000 euro i shkojnë vorës. Kavaja ka lidhur kontrat me kompanin koncensionare Integrity Energy BV, që në korik të vitit të shkuar. Deri tani ajo i ka paguar koncensionare të inceneratorit të tiranës 200.000 euro për depozitimin e mbetjeve. Tirana dhe dursi janë dy qarqet që prodhojnë sasin më të madhe të mbetjeve në vënd. Si pas para shikimit të Ministrisë të Mjedisit në vitin 2022, këto dy qarqe pritet të mbledhin 405.000 ton vetje, ose 53% të plerave të Shqipëris. Aktualisht në tiran vetje depozitohen dhe nuk incenerohen.